E Rola, më dëgjoni, jemi drejt për drejt. Doktore. Sida, të dëgjoj? Po, jemi live, tani është Lidhja gati, po, na e përcil pak atmosferën e Rola. Të përshëndes një Sida, ne ndodhemi në ambientet e jashme të presidencës, aty ku obori i presidencës është këthyër në prodhimet bio, në prodhimet shqiptare, në artin e kulinarisë shqiptare, ku shumë restorante bujtina, por edhe produkte made in Albania, si që është bira korqa, bira e parë shqiptare, kanë nëmbëritur këtu e janë duke u servirur për të gjithë qytetarët, konsumatorët, të cilët kanë zjedhur që artin e kulinarisë shqiptare ta promovojnë në Shqipëri. Jam pikërisht ato produkte shqiptare dhe bujtina të cilat kanë ardhur sot në festivalin e kulinarisë shqiptare të traditës shqiptare. Janë në mbi 50 subjekte në rang kombëtar, ato të cilët kanë mbëritur dhe kanë pasqyruar të gjithë gatimet e tyre, por pse jo edhe produktet shqiptare, siç ishte dhe bira korça. Presidenti Ilir Meta, ashtu siç e keni ndjekur, ka qenë ai i cili ka shpërndar edhe dekoratat për disa nga bujtinat dhe restorantet këtu në vendin ton, ai i cili në këto momente është duke vizituar stendat të tjera të prodhimeve dhe produkteve shqiptare. Në fakt, Nisida, do doja edhe një prononcim të shkurtër nga presidenti Meta. Zoti Meta, së pari ju bëftë mirë, jemi live në News 24, një prononcim të shkurtër, shoqë që jeni me birën korça në duar. Por jemi në një situatë vështirë për shkak, siç ju e dini, të luftës Rusi-Ukrainë. Kemi pasur një situatë vështirë për shkak të tërmetit, të pandemisë. Ashtu siç e tha dhe zoti Dervishi, biznesi po kalon një situatë vështirë, i bëri apel shtetit për ndihmë. Cili është mesazhi juaj si presidenti i Republikës së Shqipërisë? Tani sot kemi dhënë një mesazh për të promovuar sezonin turistik, meqense jemi në qelje të këtij sezoni dhe në kulmin e pranverës. Dhe me këtë rast mbështesim të gjithë ata shqiptarë dhe shqiptare që janë përkushtuar gjithë supermarjeve në funksion të turizmit. E dim që vështirësitë e tyre janë të mëdha, kanë qenë të tilla edhe pa pandeminë, kanë qenë të tilla edhe pa konfliktin aktual në Ukrainë edhe pa tërmetin. Megjithatë, turizmi kërkon edhe optimizëm, kërkon edhe besim, kërkon edhe inkurajim. Dhe natyrisht, padyshim që kërkon mbështetje më të madhe, më të plotë, si kërkon vetë bujësia, kërkon blegtoria, kërkon agroturizmi, dhe vetë operatorët turistik në tërsi, duhet dialog, duhet mbështetje konkrete, pasi ardhmja e Shqipërisë, pa dyshim që është turizmi, janë shërbimet, është edhe bujësia që kërkon një mbështetje shumë herë më të madhe sa deri tani. Faleminderit, kalofshi mirë. Hajde, zuar. Shohim një Sida që janë duke u vizituar pjesë të tjera të stendave këtu. Do të vazhdohet në fakt me aktivitetin edhe për disa orë të tjera, por ne të të ndjekim sigurisht në News 24. Unë të falenderoj shumë e Rola për këtë lidhje të drejtë për drejtë, teksa do ta mbyllim tani transmetimin e drejtë për drejtë me presidencën, pasi kemi ndjekur të gjithë ceremoninë që është zhvilluar aty dhe tashmë ajo do të vijojë e lirë. Do të shkëputemi në publicitet.